Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton, thënie për jetën, dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Çfarë ndodh trupit tuaj nëse hani mandarina çdo ditë? Antioksidantët që gjenden tek mandarinat ulin kolesterolin e keq, largojnë radikalet e lira në organizëm. Shumë të pasur me fibra, mandarina stimulojnë rënien e peshë. Sipas informacioneve, nëse konsumoni mandarina rregullisht, tensioni juaj i gjakut do të jetë më i ekuilibruar. Vitamina C te ky frut plot shije lufton të ftohtin e gripin dhe forcon imunitetin. Vitamina C për përthithjen e hekurit. Konsumimi mandarinave ose i ushqimeve të tjerë të pasur me vitaminë C, ndërsa keni ngrënë në produkte me përmbajtje të lartë hekuri, rrit mjaft thithjen e këtij minerali nga organizmi juaj. Konsumimi i mandarinave është një nga metodat më të mëdha natyrore për të mbrojtur zemrën tuaj nga dëmtimi dhe për të minimizuar sasitë e kolesterolit brenda gjakut tuaj. Mandarinat si agrume shmangin dëmtimin oksidues brenda arterieve tuaja dhe riparon elasticitetin e enëve të gjakut. Të gjitha agrumet janë mirëbërëse për zemrën. Tregjet e Europës në kërkim të mandarinës shqiptare. Shqipëria është duke u shëndruar në një konkurues të fortë në Europë në tregun e mandarinave, krahas Italisë, Greqisë dhe Spanjës. Aktualisht, fermerët e Konispolit kanë nisur me intensitet vjeljen dhe ngarkimin e arkave me destinacion eksportin drejt tregjeve europiane. Fermerët pohojnë se pothuajse gati gjysma e prodhimit të mandarinave shkon në furnizimin e tregut vendas, ndërsa gjysma tjetër për të plotësuar kërkesat e tregjeve europiane, të cilat në këtë stinë i drejtohen sytë nga Shqipëria, sidomos për furnizimin me mandarina. Kërkesat e tregjeve europiane sa vjen dhe rriten, ndaj dhe fermerët po ndërmarrin një hap për zgjerimin e mëtejshëm të kultivimit të këtij fruti të artë dimëror. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja të bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj, në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu.